për Amerikanët të shrama, rama pa pritur mirë, të thash boja e fitores në 2013, në 7-tor, 8-tor 2013, rama bërë ato që se bërë asë një demokrat, shkon në New York, në asemble e përgjishme të OKB-s, dhe i thot Obamas, i thot Jim Gates, doni armët e kimike Sirisë, hajde në Shqipëri. Unë kam dëshmi të brëndshme, që Amerikanët të hajde, qërë doni, asë që thot, hajde, panas, hajde, panas. Që Shqipëri të pati një revolucion. Pra Amerikanët pan tek Rama, një mecenar të bindur, që i s'kërkon asë gjë në shkëmbim. Pra nuk e kërkuan Amerikanët, e kërkoj vetë Rama. Jo, jo. Rama. Që doni ju? Rama, me këllën e kohës, tregoj që do vetëm ditë shka Rama. Se Greket marim para për bazën kretë. Pa. Rama tha, bëthjesht, më hiqni këtë që më shqetson, këtë Berish, këtë opozit, më bërë të mundur të... është, Amerikanë të shkondimohen për një qëtë. Amerikanë të bërë një ngojë që a bëjtë në Arabi Saudite.